Rig, që e kishe ti po bosh xheloze, sene, i kom thonë, oh, unë e fillu e kom kuptu, unë e budalli jam, fillu e kom kuptu, e kom thonë, ha, që kjo hini që kënina, hajde, hajde. A pse më ke dëmtuar mua ti? Në rregull, hajde, luj. As du ta kujtoj. Edhe, kush kone e ka majtë? Po kjo mu palshu pi neve, me palshu, kjo s'e shmet kërka. Pse? Se loja këtyre dyve s'u ka dhejtë shumë. A e din? Ajo majtë në krah tjetër kuj, kjo në krah tonë. S'është e vërtet që kjo na ka majtë kurri. Po të ti nga mëngjesi deri në darkën. Se mos kishte pas këtë historinë këtu brenda që është bërë nami 100 herë, ti po do me nda, ti po do me shti, ti po na shmek, ti po na mban. Vish me neve. Le, më valla, po që të... Po që të foli. Po si të qoftë, si të qoftë. Si të qoftë, unë veç... Veç më ka pres diçka. Jo, pas pare nuk e do. Që pas pare nuk e do, pasha shpirtin e nësë. Pas pare nuk e do. S'ka pas guxim asnjoni. E ka pas Gerta Gixharin. E ka pas për ditë të përla me ta, s'ka mujtë me hek qafe. Me një potez e heka qafe. Ish met në dorë tonë. Me një potez. Po, e kupton që gabimin për këtë gjën që bën ajo sot, që guxon ai dhe i thot ti ke mbajt, ti ke bërë, e ke bërë vetë kur ja ke dhënë qenë atje. Zemër kundërshtaren, sajna, më të fortën që e ka pas Gerta Gixharin që sot hala e përmen, unë ja kom hek. Unë ja kom hek, e ka bo veprimin, më ka lendu në sy, në dytën herë, kur i kom shku unë, e kom pas provokim. Ciao. Ciao. Edhe apet ma ka gjujt. Edhe në rregull, faleminderit shumë. Po. Apet ma ka gjujt edhe në maqë në spital. Po provokim e konë e dyta. Gjuje. Hajde, a do me gjujt apet, ha? Provokim. Gjuje, lëndona Osmanini. E di për çka e mi. Lëndona, ma sa ka dal pi këtu, Osmanini. S'ka pas, s'munësh. S'munësh, vëlla. Ti kur të shikon të shtajnë që s'mush me mujt, me një diçka, dush me gjetë një mënyrë tjetër. Çka është? S'u kom fajë që jeni nuba.